shkruan me Robaza. Evi Kokalari është zemruar me Sali Berishën padrejtisht. Akoma më e padrejtë është që ajo është zemruar pse Berisha i ka shkatëruar pritshmëritë për konservatorizëm dhe demokraci brenda PD-s. Një vit më parë Sali Berisha nuk kishte nevojë për ide për të bërë një parti të re. Ai kishte nevojë për ide se si të rikthehej në krye të PD-s, duke maskuar luftën kundër ŠB-s me luftën kundër Lulzim Bashës. Për këtë i nevojiteshin aktor të tipit Kokalari, e cila vlente të forconte tezën se non grata e Berishës ishte vepër e demokratëve, pasi republikanët janë me të. Nuk është se kjo tezë ngjiti tek njerëzit normal, por foltoria në fakt ngjante me një shtojc të pavionit numër 5, dhe ata duheshin ushqyer me marrëzira të tilla. Berisha ishte i qartë për këtë dhe Kokalari ishte njeriu i dur në paqartësinë e saj për ta bërë këtë. Në rrugë sipër ajo besoi se mund të induktonte foltores edhe teza konservatore, madje në fillim dhe teza konspiracioniste si ato kundër vaksinimit. Berisha nuk ja prishi qefin dhe e la të besonte se po e dëgjonte. Thjesht Sali Berisha nuk ka nevojë për ndonjë program partie, as për ndonjë drejtim të ri ideologjik të saj. E vetmja gjë që shtoi në ideologjinë e tij ishte sovranizmi, edhe ajo si një mënyrë për të justifikuar betejën me ŠB-n. Por paradoksi i Kokalarit ishte betejë me rivalët e saj të rinj brenda foltores. Të rinj që janë bashkuar Berishës janë shumë të qartë se Kokalari për qëllimet e tyre. Ata nuk janë bashkuar Berishës se besojnë Berishën. Nuk janë bashkuar as se besojnë që Lulzim Basha nuk bënte zgjedhje demokratike dhe Berisha do bëj. Belind Kliçi është ndoshta udhëheqësi i vetëm politik i PD-s, i zgjedhur me një proces tërësisht demokratik në Partinë Demokratike, për të pasur zilidhje nga partitë e tjera. Lulzim Basha ka planuar fitoren e tij, edhe pse ishte haptas i mbështetësisë së Salianit, rivalit të tij. Gara ishte tërësisht demokratike, e ndershme dhe vitalizuese për PD-n. Ndoshta e vetmja në historinë e shëmtuar demokratike të asaj partie, ajo natyrisht nuk ka asnjë lidhje me garën e fundit për forumin rinor, e cila nuk është manipuluar përsa i përket votave të fituesit, por është një garë në shkretë të tirë. Tuk e që në garë në një parti pa antar, ajo në gjanë e stimuluar dhe e pa shpres, por nëse do ishte garë reale në një parti më të shëndechme, si në kohën që u zhvillua gara e Kliçit me Salianin, natyrisht që fituesi do ishte i njëti, pasi duket me jaftë se të tjerët, por kjo nuk ishte garë, pasi Berisha nuk ka bërë një parti për garë. Të rinj që janë foltore ndryshe nga Kokalari, presin të bëhet partia konservatore apo të ketë primare si ato amerikanet. Ata presin të ikë Sali Berisha e të jenë aty për të thënë demokratëve se ne nuk e tradhtuam shokun e verë. Janë pak a shumë si ramizistët e vitit 1990. Vetë Kokalari ka tentuar të përdorë ndikimin e saj në foltore për t'i larguar nga strukturat e Këshillit Kombëtar apo kryesisë, me metoda jo shumë të ndershme dhe Berisha po ashtu ja ka pranuar. Ati nuk i interesojnë fare ambicjet e atyre që ka pas vetes. Ati i duhen për ilustrim të planit të tij për të mbijetuar përballë ŠB-s. Kokalari i duhej si amerikane konservatore, Kliçi dhe të rinjt për mbushje radhësh duke menaxhuar pakënaqësitë e tyre ndaj Berishës dhe të tjerët për mbushje sheshi. Ndaj nuk ka vend për zemrim me Sali Berishën. Ati i duhet vula e PD-s dhe mbajtja penge saj me shpresë ŠB-a të trokas një ditë në derën e tij sa të jetë gjallë. Të gjithë ata që e kanë besuar se kjo do të ndodh, natyrisht janë butallënj. Ata që nuk e besojnë por i bashkojnë për objektivat e tyre, janë racional në ambicjet e tyre. Të parët janë të keq përdorur nga Berisha, të dytët janë duke përdorur Berishën dhe ai ata, por të gjithë janë në një anije, kapiteni i së cilës është i dënuar me vdekje politike. Varet beson tek pavdekësia e tij apo shpreson tek vdekja e tij sa më e shpejt. Në fakt, kur je i ri të falet të besosh tek një ideale më pas të zhgënjesh, paradoksi aty është se të rinjtë e Berishës nuk hyn te kjo racë, edhe pse kanë moshën, kurse Kokalari që ka moshën e konservatorëve, po sillet si një adoleshente e zhgënjur nga dashuria për të. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.